Shëndetje gjithëve. Miq, drejtues dhe aktivistë të Partisë Demokratike me shumë kontribute ndër viteve. Pas diskutimeve të shumta që kemi bërë me njëri tjetrin çdo ditë, jemi mbledhur sot si përfaqësues të degës së Partisë Demokratike në Durrës. Dhe në këtë salë kanë kryetar partije, sekretar të degës së Partisë Demokratike të Durrësit, kryetar grup seksionesh, drejtues departamentesh, drejtues seksionesh dhe aktivistë që ndër vite kanë kontribuar, kanë vrapuar, kanë djersitur për Partinë Demokratike. Jemi mbledhur këtu bashkarisht për të diskutuar dhe për të thënë disa të vërteta, për të informuar se pse nuk shkuan përpara negociatat, që në zgjedhjet lokale të pranverës që vjen, ne Partia Demokratike të dilnim me një kandidat për bashkët. Të dashur miq, një PD e ndarë nuk i shërben askujt. Për këtë mendoj se ka dakordësi, si brënda kësaj sale, ashtu dhe jashtë kësaj sale. Por, të dashur miq, edhe një PD që nuk e mund dot regjimin e Edi Ramës, nuk i shërben askujt. Dhe edhe për këtë, ka dakordësi, si brënda kësaj sale, ashtu dhe jashtë saj. Daljen me kandidat për bashkët në zgjedhjet lokale të pranverës e pam si domosdoshmëri për të qëndruar fort dhe fituar për ballë kandidatëve të regjimit Edi Ramës. Nëse kthejmë kokën mbrapa, zgjedhjet politike të 25 prillit e provuan se sa e vështirë është përballesh me regjimin. Nga patronazhistët, tek punësimi parazgjedhor, tek votat e blera nga aparatet inceneratorëve, tek ndarja e fondeve të tërmetit dhe deri tek përdorimi i gjitha burimeve të shtetit në favor të partisë pushtetit. Durrësi ishte epiqendra e këtij keqpërdorimi të shtetit nga ana pushtetit, ku afro 20 milion dollar u shpërndan nga pushteti në zgjedhje. Mbas zgjedhjeve të 25 prillit kishim shpalljen non grata të liderit historik të partisë, të zotit Berisha. Dhe kjo çoi në ndarjen e Partisë Demokratike, një ndarje e thellë duke filluar që nga grupi parlamentar. Këto muaj kanë provuar me fakte se zoti Berisha, për të cilin çdo demokrat ka mendime komplekse, për të mirat dhe për të këqijat që i ka sjellë Partisë Demokratike, këto muaj provuan se zoti Berisha po arrin të mobilizojë shumicën e anëtarëve të Partisë Demokratike. Por në qoftë se foltorja po dështon të mobilizoj dhe bashkoj të gjithë demokratët, si do arrit mobilizoj elektoratin gri, elektoratin e pavendosur. Pra po, Berisha mobilizon shumicën e demokratëve, po Berisha dëshmoj se nuk e mobilizon dot gjithë PD-n. Dhe ky individ, lideri jon historik, që në këto muaj na tregoj se nuk arrin të na mobilizoj të gjithëve, si mund të shkojë të mobilizoj elektoratin gri? Këtu qëndron problemi i vërtet që ne kemi. Një figurë si zoti Berisha, sërish në kryet PD-s, mobilizon shumë mirë dhe shumë fort, shumë demokrat, por kurse si, nuk mobilizon shqiptarët e pavendosur, të cilët, pra këta shqiptarët e vendosur, nuk e shofin zgjidhjen nga e shkura. Foltores i thonë rithemelim, por rithemelimi nuk mund të qëndrojë fuqishëm në themelet dopta, dhe në qofë se bazohet në metodat vjetra. Metodat e vjetra i kemi parë prezente edhe në ato pseudo-zgjedhje që bënë, që nga zgjedhjet në Partinë Demokratike dhe deri te zgjedhjet e Forumit Rinor të Partisë Demokratike, ku vetë dëshmuan për manipulime dhe metoda jo të rregullta. Të gjithë ishin dëshmitarë. Metodat e vjetra i kemi ndjerë edhe në gjuhën që përdor foltorja. Po kritikove foltoren, po i dhe një kritik zotit Berisha, automatikisht të thonë që jeti Edi Rama. Dhe një moment që thua që zotit Berisha nuk ka gabime, nuk je më Edi Ramës. Jo, kjo gjuhë duhet marrë fund. Kjo politike pështirë, baltosje, duhet marrë fund. Në të kundërt, kuptojmë që vetë foltorja nuk është aty për të fituar zgjedhjet në të mirë të çdo demokrati, po është aty për të shërbyer interesave personale të Berishës. Dikush më pyeti kur po hyja këtu në sallë. Zoti Xhaferi tha, "Ç'a do bëjmë me protestën e 12 nëntorit?" Dëgjoni këtë dashuri, thash. Ne nuk ndahemi me foltoren nga dëshira
nga nevoja, nga domosdoshmëria që kemi për të protestuar kundër këtij regjimi. Ne ndahemi me foltoren për strategjinë dhe leadershipin që duhet kemi për të fituar kundër regjimit. Domosdoshmëria që kandidatët demokratë të mundin kandidatët e regjimit na çojë në këtë zgjedhje, zoti Bardhi, me mandatimin e grupit parlamentar, të ishte shumë tolerant. Që në fillim e thash, jam këtu për të thënë vërtetën. Ne i thamë zotit Bardhi, duhet shkosh aty për të bërë maksimumin që ne dalim me kandidat për bashkët. Dhe pambarësisht, se nuk ishim dakord me primaret, sepse dhe politika primareve është për të shitur publikisht, po nuk është një politike përgjegjshme për të bërë zgjedhjet. Se shumica juaj që jeni këtu në sallë, për ashtu djemtë dhe vajzat e reja, që mund ta kenë pasur fushat me para, apo dytë këtë fushat, e din shumë mirë që në vitin 2000 kishim primare. Që shumica prodhua dhe ndarjet Partisë Demokratike. Dhe një parti e përgjegjshme duhet bënte në rallë para analizën për të thënë ku çaluan primaret e 2000-shit. Ku ishin anët pozitive dhe negative dhe si duhet të aplikojmë këtë sistem primaresh. Jo, i duam primaret, le t'i mbajmë. Ne duhet shkojmë për kandidat që shkojmë për TPD-s. Kur themi kandidat që shkojmë për TPD-s, janë figurat Partisë Demokratike, po me backgroundin e tyre, me reputacionin e tyre, janë në gjendje të bashkojnë jo vetëm PD-n, po të mbledhin dhe vota për TPD-s. Ky ishte i vetmi kusht që ne kishim të foltorja. Dhe për ta mundësuar këtë, për të shkuar tek emrat konkret të çdo kandidati në çdo bashki, ne kërkuam që le të ngrihen komisionet përbashkëta, 50% të bëhen me primare, me që i keni qef ju, dhe 50% të bëhen me sondazhe, dhe ato primare dhe sondazhe që na çojnë drejt emrave fitues, dhe në shumicën e bashkive do t'i keni ju, se e pranojmë që ju jeni shumica, ata t'jeni. Por jo, nuk erdhen për të negociuar kandidatët e përbashkët që të poshtë të regjimi, po erdhen për të negociuar statutin e 11 dhjetorit apo statutin e 18 dhjetorit. Dhe statuti i 11 dhjetorit nuk bën as krenar as një demokrat. Se është statuti që lindi nga organizimet e foltores kundra vendimeve të perëndimit ndaj Partisë Demokratike. Gara lokale nuk është betejë e brendshme për statutin e PD-s. Gara lokale duhet jetë betejë e Partisë Demokratike me regjimin dhe ne prapë jemi të hapur që me këtë model që kemi afruar ka akoma kohë që të dalim me kandidatë për bashkët. Unë, si kur se thuet, mbërësira lijet për në fund, me të gjithë ju kam një raport mitësor, ka qenë politika e bërë ndër vite që ka krijuar këtë raport mitësor, në fushatën zgjedhore të fundit mu bënte shumë qefi kur shumica demokratëve në kënet, në spital, në plazh, më thoni që Zoti Xhaferi ketë 30 vjetë në politikë dhe ajo që të mbajt mëndë dhe të kam njënjohin nga njerëzit është fakti që kur nuk e ke lënë telefonin mbyllur, gjithmonë i përpjekur të ndihmosh njerëzit, vërtet e vlerësoj shumë ardhjen tuaj në këtë takim. Ne na bën bashk shqetësimi që kemi, që e djathta duhet bashkohet në një leadership të ri për t'i dhënë fund regjimit të Edi Ramës. Faleminderit.